Artisti që përfaqëson Hollandën në Eurovisionin e këtij viti, Jos Klein, u tërhoi të premte nga prova e parë finales së madhe, e cila mbahet sonte në Malmö të Suedisë. Në një deklaratë Unionit Evropian të Transmetuesve thuhet: "Aktualisht jemi duke hetuar një incident që na është raportuar që përfshin artistin holandez. Ai nuk do të bëjë prova deri në një njoftim tjetër. Për momentin nuk kemi komente të tjera. Do t'i përditësojmë në kohën e duhur." EBU, e cila organizon Festivalin Europian të Këngës, nuk specifikoi incidentin, por dyshohet se pezullimi i artistit holandez Klein ishte rezultati një mosmarrveshje me delegacionin e Izraelit. Gjatë provës, kënga e tij u anashkalua pa shpjegime, ndërsa në radhë ishte këngëtarja izraelite Eden Golan. Pjesëmarrja e këtij eventi në Eurovision krijoi problematika dhe protesta masive në Malmö për shkak të luftës dhe situatës humanitare në Gaza. Gjatë një konference në Eurovision, pyetjes nëse e kishte menduar se me pjesëmarrje në Malmö mund të rrezikonte artistët e tjerë, por edhe publikun, këngëtarja izraelite Eden Golan u përgjigj: "Unë mendoj se ne jemi të gjithë këtu për një arsye të vetme, dhe organizatorët kanë marrë të gjitha masat e sigurisë për ta bërë këtë një vend të sigurt dhe të bashkuar për të gjithë. Unë mendoj se ky vend është i sigurt për të gjithë." Prova e artistëve pjesëmarrës ndiqet nga juridë në Mbarë Europën për të përcaktuar rezultatet e tyre për finalen e madhe. Kënga e holandezit Klein, Europa Pa, konsiderohet si një nga kandidatet kryesore për të fituar festivalin e këtij viti. Ai u ka kushtuar prindërve që i ka humbur kur ishte fëmijë. Edicioni 68 i Eurovisionit kulmon sonte, ku 26 këngëtarë do të interpretojnë këngët e tyre